Unë vetë kam qenë involvuar politikisht në një subjekt i cili e ka kundërshtu Zajnicën, do më thonë asociacionin shumë herë për një kohë shumë gjatë. Unë kam përjetu burze, më kanë zvarrit në për asfalt, në protesta, këm qenë në arreste shtëpiake, pikrish duke kundërshtu asociacionin. Edhe kjo është moment në të cilin kjo presion, pak të ndut një tregu botës që presionin që përja bëjnë Kosovës për me pranu asociacionin, populli Kosovës nuk po pajtohet me të. Edhe po e pyet e cilin do shqiptarë sot, nuk ta konfirmon se pajtohet me krimin asociacionin. Edhe monumenti e bën pikrisht këtë gjë. E njësi obligim qytetar, sepse ne e gjyrosim me, do më thonë, vullnetarisht, me shpenzime vetanake, gjdo vetë dhe e apim një temë, me qenë sa s'kusht tjetër as nuk lodhët për monumentin që të apë temën vjetore, ne a jepim edhe kjo vazhdojnë tjetë vepër artistike, atrakcion turistik edhe monument historik njëtën kohë.